Catarina studia. Está a morar aqui, olha, na Ardia Paga. É que é extraordinário. Vazhdoj e deri në fund. Po, do të kalojmë deri te një eveniment arti. Një eveniment i cili vazhdon hapat që ka nisur. E mbajnë mend shkupi për shkupianët, besoj. Po, po, e mbajnë mend. Se kemi shijuar shumë atë mbrëmje. Besoj dhe shikuesit që e kanë ndjekur në ekran, por edhe ne nga prapaskena e kemi ndjekur shumë. Por dije që shkupi për shkupianët u tha që në fillim që do të ketë një traditë. Do të ketë një traditë, sepse nuk është që s'kishte reagime. Pse vetëm shkupi për shkupianët? Ndaj televizioni 21 sigurisht e mbajti premtimin duke vazhduar edhe në qytetet tjera, ashtu si që është e parashikuar filimi dhe mbarvajtja e këti evenimenti muzikor për të gjithë artistët e vendeve të caktuara. Dhe tani kse radhe, dhe jemi në Tetov. Jemi në Tetov, Tetova për Tetovarët. Tetova për Tetovarët, kështu mund të gjuajmë, por për më te për detaj, dhe të nga të regoj zëtëri Haki Fazliu, cilë është koordinator i gjithë të evenimenti dhe një kosisht drejtori i Qendrës për Kulturë në Tetov. Mirë se erdhen pas tjelë, është kënaqësi për ne. Mirë si u gjitha, kënaqësi e posaqë më të akon mua. Posa erdhët në studio, erdhët me një energji pozitive, cilën e vrejtëm edhe ne, kështu që besoj se edhe biseda jonë do të vazhdoj në të njëjtën mënyrë, dhe njëkosisht do të informojmë të gjithë të lëshikuesit tanë në lidhje me Tetova për Tetovarët. Ju jeni koordinator i projektit në Tetov, si është duke shkuar gjithë shka? Mund të them që para pak momentesh, gati janë mbyllur tërsisht të gjitha përgatitjet për këtë eveniment, derit e transporti i atyre, i ati publikut, cilët nuk kanë mundësi të vinë me makinat e vetë. Do me thënë, derit në të pas e kemi përmbyllur komplet skenarin për këtë manifestim dhe janë bë të gjitha përgatitjet e duhura. Ashtu që do jetë mirë, do rjedhe si duhet, besoj, pa do një problem, për arsye se janë kryer detyrat të gjitha me kohë. Tashmë besoj janë përgjedhur edhe gjithë artistët që do të nderojnë atë mbrëmje. Por, nga të rego, kur fillon, kur është data e sakë që edhe shikusit ta... Të gjithë artistët dhe grupet e artistëve, ka edhe grupen këtë, janë përzgjedhë, jemi shumë të vetëdijshëm se ka edhe më shumë Tetova, por në këtë rast kemi shkuar që të mos i shterim dhe nuk mund të i shterim të gjitha kapacitetet të cilat meritojnë të jenë pjesë e këti eventi. Dhe ne sigurisht do kujdesimi që me 26 do të pas nesër të prentën në orën 19 të gjithë shikusit, publiku që do jetë në studio këtu, për dalim pej këngëtarve dhe atyre që do performojnë, do duhet t'jenë një orë më parë këtu, përshka që teknike që të mund bëhet një provë para se të fillon në eventi. Dhe besoj do jetë mirë. Pa, fillon në ora 20, 19:20, dhe mua më intereson të dija të pjesën personalit tuajën, si e pritët ftesën, tjeni bashkë në këtë projekt, besoj që është knaqësi të bëni diçka për Tetovën, jo që nuk e keni bërë ndër vite, po... është, përveç se është knaqësi dhe ne kemi në një farë mënyrë se cili ka detyrim, duhet jemi të ndërgjeshëm që kemi edhe detyrimin dhe ati qytetit. Dhe përherë duhet pyetur shka bëj unë për këtë qytet, apo për këtë shtet, apo për... E kështu me ratë, dhe në këtë rast, jo që e kam prit me shumë knaqësi, në para se të bëhet eventi i parë shkupi për shkupianët, me mikun tim Mavni, patëm një takim rast i ishte, por ma hodhe si ide, dhe unë thash mbështes plotësisht dhe për të topë në garant, do e bëjt të pa mundurën që të realizohet ashtu, si që e parashef skenari ju dhe i zonjës a përdi për Serashim. Dhe e fillum nga aty, isha misafir në eventin e shkupit për shkupianët, besim, jemi mendimi që duhet rritur kjo, si kualitet, me të eliminuar ato pak mangësi që eventualisht mund paraqitet nga rastin në rast, Tetova duhet jetë pak më mirë, nëse qytetit tjetër që do vijë pas edhe më mirë, ashtu që të kurorëzohet fundi, kur parashifet autorët e projekti që parashofit dikun nëntor të bëjnë fare Grand Prix në madhë, atëherë të mos ketë fare, tjetë vërtet Grand Prix ma. Atëherë tjetë perfekt. Dhe me thënë është edhe një garë, kështu me qytetit, është garë në thojza, në kuptimin e mirë fjales. Jo një garë, do të përzgjidhen
tash më varësisht si autorët e projektit do e parashofin këtë deri në fund, por me sa kam një uri tash për tash. Jo, po thëja me qytetesh, do me thënë Shkupi, Tetova dhe pasaj kur do të... Nuk flitet për garën këto, flitet për një për kujdesje të e jo, në gjithësisht e qytetit, ndaj atyre artistve që me vite kanë kontribuar. Me vite, një jetë të tërë kanë kontribuar për kulturën shqiptare në Tetovë në këtë rast, a tjetëri në Gostivarja e Shkumanove kështu me rap, të përkujdesimi që rinia, kur ta shef në rrugë, ta di se ky ka qenë një njëri që ka dhënë për këtë popull, nga këto figura ka edhe që nuk jetojnë më, nuk jenë në mesin tonë. Dhe me shumë knejtësi pranova një bashkëpunim të tiju, që të aqësa me gjitha kapacitetet që posedojmë nësë, edhe si qendrë kulturën këtë rast, po edhe personalit me të mundësot që kjo të realizohet, duke falemderu televizionin të tuj, cili me mbështetje serioze për të realizu këtë dhe për të pa publiku më i gjërë, a i që në këto raste e shef nga gjithë botë. Ashtu si që përmendët, ndajnë qmime edhe për artist cilët nuk jetojnë më, po sigurisht familjarët e tyre me knaqësi pranojnë edhe mirë njohjet për kontributin e tyre. Po duat kaloj për sërit e pjesa e Tetovës. Sa me ndoni që dërim tash ka pasur organizimet tila cilat i kanë vënë pa artistët tetovarë për gjithë kontributin që bëjnë jo vetëm të vjetrit, por edhe ata të rinë, ndoshta edhe për t'i frymëzuar më tepër? Një tip të tillë të evenimentit nuk ka pasur dorësot. Edhe për kundër asaj që janë mbajt festivalet të ndryshme, por nuk ka pas një përkujdesi për këtë loj kategori njërzisht të cilet një jetë dhe kanë betë në nëhijë, është plakur, është... Se sjetën më e këshu me ratë sa fjalla populore që thuhet larkë syve, larkë zemrës. Nuk e shef dhe mu kjo më ngazleu nga propozimi i autorve të projektit dhe pse mos bëhet dhe të realizohet asisoj, për dojë për sërisë. Jemi shumë vendishëm që me këtë event, me kaq kohë televizive, ne nuk mund të i përfshijm të gjithë ata të cilet me dekada, kanë dhënë për kulturën në Tetovë, apo për kulturën tetovare. Po, a parashikohen që atat jenë pjesë evenimenteve të tjera, pjesë edicioneve ndoshta? Sigurisht, kjo është edicioni i parë për Tetovën. Që të mos këtë hatër mbetje pastaj, dhirit e të gjitha ta që... Ka raste, për shembull, që nuk kemi mund të kontaktojmë njerëzit. Ka raste të cilet kanë ndru telefonin në ndërkohë dhe... Ka rastet cilët nuk jetojnë në Tetovë sot, për ka dhënë kontribut, ka rastet të tila. Janë jashtë vendit. Jashtë vendit. Mirë, por në këtë drejtim, jemi munduar maksimalisht që fillimi tjeti mbarë, tjeti mirë, dhe vitet tjera, sigurisht se ka meritor shumë në këtë drejtim, dhe kultura nuk ka fillu me ne. Me neve nuk ka fillu, sigurisht dikush ka punu edhe më herë. Po, në bas të kontakteve tuaja me artistët qoftë pjesëmarrë, shuse kam pritur ata idinë, se normalisht mund të akin komentuar që nga Grand Prix Shkupi për Shkupianët, për kur u a thua këshu direkt që do t'jen tani për Tetovën, si është aji reagimi i parë? Është reagim shumë pozitiv, e kanë pritur shumë me knejtësi, bile me gëdishmëri, kështu, uavë sa mirë, po, falimderit për shumë për këtë kujdesi, u shkojnë dërmet kujdesini. Po jema, e kemi të tyre, e ndjem një obligim moral që duhet kujtohat figura juje të tjere, me disa nga të cilet kemi komunikuar. Po në këtë drejtim më pak këm komunikuar për asyë se unë kam ekip një grupë pune për këtë pune, cila aspektin për të qenë si duhet me ndoj unë, u aktivizuan, do i falimderoj publikisht për mundin që dhanë. Vullnetarisht, mund të vullnetar këtu, më kanë ndihmuar te mase për të qenë ashtu si që kërkon projekte dhe ashtu si që kërkuju nga anë organizatit. Nga gjitha të më. Në tregoni pak në lidhje me mbrëmjen, si e kene planifikuar dhe cile do t'jenë tëftuarit special, sepse dim që do t'ket. Po mos t'i zbulojmë gjitha. Po jo, një mund në... Do shta gjitha prejti. Nuk do e them, është letjet surpriz. Po hece, unë ato do e ata dhja. Letjet surpriz, kemi tëftuar special, por i cili ka të bëj, po ashtu
Me të tavën, sigurisht se ka të bëjë, nuk dhe zbulojmë, letë jetë surprizë për publikum. Shqe gjithë njërë zi për... Po tash letë mendohen publiku se cilët janë artistët të tovarë që performojnë gjatë gjithë kohës në skenë, besoj se gjithë ata që njohin muzikën nga të tova e kanë edhe idejnë se kush mund të janë. Sigurisht. Po nëse ka befasi, sigurisht do mund të ashihni në Grand Prix të tova për të tovarët. Ajo që farë më intereson të ditani është bëjt një krasem. Ishte Shkupi për Shkupianët, eventi i parë që unë bajt. A do të ketë ndryshime në të tova për të tovarët, apo përveç frymës e njëjtë, sigurisht që paraqet kjo lloj organizime? Nuk ka asë ndryshim, se projekti është aji, bile edhe në ngjyrat e materialeve, nuk guxon se është... Një koncept i tij. Një koncept është, ndryshimi do jetë ajo që quhet të tovarë. Ajo që quhet të tovarë. Në të njën artistët. Po, artistët, grupet, rinia, ato matëmëshurit të cilët janë aktiv, kom paskoa, për si janë fare. E kështu me ratë, do me thënë, vetëm ajo pjesë ndryshonë. Përfajtësimi të tovarë këtu, gjdo gjotë do frimuje të tovarëqe. Të tovarëqe. Pikrisht kjo, edhe përsa i përket projekti, jo, nuk ka asë një loj ndryshim. Dhe do të mbahet këtu në televizionin 21 në Shkup, po sa të ftuar i keni parashikuar që të keni në publik? Të ftuar ka, aqë sa sala në studio në tuj duhet përplot. Po edhe publiku nga të tova mund të vija, apo jo të shikoj që... Po, publiku nga të tova dhe pjesë e publikut të tovarë që jetojnë ka kohë, që jetojnë dhe veprojnë Shkup. Edhe ato kemi gjithë një modus, një modalitet që të jenë tëftuar, pëse jo se dhe të kamen për të tova. Mirë, gjitha ta që në ndjekin nga të tova tani, mund të vini këtu në televizionin 21, të premten për të parë Grand Prix të tova për të tovarët, për ti pare dhe njërë kështu artistët që me vite nga kanë dërruar gjëra shumë mira. Kështu që të premten, e dini këtu. Po, besoj që sikur se edhe herën e kaluar, një pjesë e Square 21 do mund të jetë e e hapur për të gjithë ata cilët janë duke na parë, të vinë dhe pse jo të shojnë artistët e tyre të preferuar nga të tova. Sëpse është diçka e bukur këto në televizionin 21, unë tani i kam ende ato, i kanë pritëmërit edhe më të më dhatë se Shkupi për Shkupianët. Realisht edhe duhet patur nga njeri qytetë në tjetërin, duhet patur për pritëmërit, duhet rritën për arsye se është e parë njëherë, e parë është më e vështirë. Pëse e dyta pak më e ledhe prishmëritë, sigurisht se duhet jenë më të mdhaje, të e treta edhe më të mdhaje. Dhe nuk do këshim bëtë gjë, po që se prishmëritë ne nuk i rrisim dhe nuk e ngrem nivelin nga rastin në rast, nga qytetin qytetin. Një gjë është e sigur, Grand Prix të tova për të tovarë, do tjetë akoma më e madhe se Shkupi për Shkupian. Një gjë të fundi që mund një gjë që se thamë në lidhje me organizimin? Gjë e funde që të gjithë ato që e nëftuar edhe në kuadrët publikut, të gjithë ato që mendojnë që kanë familjarë si të ftuar, të jenë precis. Ashtu që të rjetë, ashtu si duhet, që të respektojmë artistët, vetë prezenta dhe disiplina, sile në formë të disiplinuar në këtë rast, do jetë edhe një respekt në dhe artistëve të cilë do performuar dhe kanë performuar të rjetë. Dhe është një gjë e cila ja vlen të përmendet, sepse artistët ndajnë një pjesë të kohës të tyre për të performuar, edhe ndoshta prej tyre kanë anulluar edhe koncerta apo gjërat të tila, sepse është një eveniment të cilin bëhet në atë datë dhe duhet respektuar, po edhe gjithë ata cilët vinë, edhe gjuat të reakion, mos të bononi e ani në kohë, sepse do ja kaloni shumë mirë. Do jetë shumë bukur, besoj do jetë. Dhe me këtë shpresë në nëmbetet gjithë tjetër vetë se të themi urime dhe me zi presim që t'ju shojmë ati, ju vaftë të mbarë, që që të shihemi të premten, falimderi shumë që ishe këtu me në studio dhe që ndave detajet nga prapaskena në lidhje me këtë organizim. Falimderit juve që në mundësot të ndajmë me publikun atë që përgatitët Grand Prix të tova për këtë varë. Falimderit. Është kënaqësi. Dhe për të gjithë teleshikues si dua ta përmend që të mos ketë këtë kuptime, nuk do të transmetohet drejt për së drejti atë ditë, po që do e shihni përgjatë
në televizionin 21, se kur do tjetë edhe pjesa e transmitimit të Grand Prix të tova për të tovarët, nuk do t'ju mungoj kjo eveniment të nderuar miq, sepse do t'keni mundësi ta shihni dhe të kënaqeni në për shtëpi tuaja, po ashtu. Dhe me këtë atmosferë kështu, me një urim të mbarë, do të shkojmë me një pikë muzikore miqtë dashur dhe rikthehemi sërish në studio.